që dalin dhe me hulumtime. Imagjino si kur sërish kishte korespondente në gjyq. Kur bëhet gjyqi. Komiteti bëhet fjalë për një vendim të Komitetit Investimeve Strategjike në prill të vitit 2018 për statusin investitor strategjik për një kompani. Unë nuk po flas një herë pa verifikuar. Por që gjithsesi sipas ti, është kjo kontrata është nënshkruar me një tjetër kompani sipas së cilës në të dhënat zyrtare rezulton se pas qëndron edhe Oleg Depiraska, pra rusi për cilin flasim. Pra, mua po më vin informacione gjithsesi dhe këtu është çështja. Pra sa ka arritur, sa ka mundur, ndoshta duke përdorur lidhje të tilla të hyet edhe nëpërmjet ajo çfarë duhet të ndodhë sot. Ato janë informacione po, që janë edhe në fazë verifikimi. Edhe ne si gazetari jemi duke i verifikuar, jemi duke konfirmuar të gjitha këto, për të gjitha lidhje, për të gjitha këto çështje. Ajo çfarë duhet sill në vëmendje, edhe që duhet theksuar, kryeministri shqiptar është hetuar dhe është nën hetim nga FBI-a. Ky është fakt. Mbase edhe në, jo në mënyrë të drejtë për drejtë, por është bërë pjesë e një hetimi nga FBI-a për shkak të këtyre zbulimeve. Kjo duhet thënë. Pjesa e informacioneve është ajo që tha Lela pak më parë, që akoma ajo është vetëm maja e icebergut që ka dalë, se ka me mira e mira të tjera. Dhe fokusi i institucioneve amerikane ishin për zyrtarin e tyre fillimisht, por kjo nuk do të thotë që nuk ka hetime të tjera, që nuk do të shtrinë hetime, që nga hetimi nuk dalin hetime të tjera. Por ajo çfarë duhet të reflektuar është sot që në Shqipëri. Unë doja të sjella shumë shkurtimisht një rast në vëmendje. Kemi rastin e zotit Tahiri, për cilin nuk është bërë asnjë minutë hetim në Shqipëri, por ka ardhur dosja kur u publikua rasti në media i përgjimeve amerikane, është kërkuar nga autoritetet italiane, marrja e dosjes, është adoptuar nga SPAK, është ngritur akuza dhe është dënuar ish ministri i brendshëm. Dhe në rastin konkret, duhet të ketë, nuk ka nevojë për të bërë kallëzime në SPAK. SPAK duhet të nisë hetimet kryesisht dhe duhet të krijojë kontakte menjëherë me autoritetet amerikane për të marrë DNA. Ka juridiksion mjaftueshëm për të nisur SPAK-u këtë gjë, që ta kuptojë edhe publiku. Po patjetër që ka, dhe minimalisht duhet të kërkojë informacione mbi këto hetime, mbi këto fakte. Në fakt nuk pata do të kohë vetëm për një element të vogël, sepse ka bërë përshtypje sot në fakt që një pjesë e mediave kanë heshtur në raport me ngjarjen në fjalë. Dhe koli këtu për ne gazetarët ka guxha material, po... Ka dhe 10 sekunda për e reklama. Nga që ka dhe New York Times... Perla e radhës ishte, me që se mediat, perla e radhës ishte, se New York Times, CNN, Fox News, gjitha me zero, në mediat shqiptare, perla e radhës. Në 70 detaje, fakte, këto, mediat, pran, qeverisë, që ndjekin linjën e qeverisë, janë marrë me një detaj, fundor fare, që për çështje përkthimi, a nuk e di për çfarë ishte, që i ka bërë një dyshimet që kanë ngritë mediat, në i ka dhuruar pajisje për gjimi me Goni Galeramës, apo i ka dhuruar disa mjete. Dhe të gjitha këto mediat sot janë hedhur, tani, orët e fundit, janë hedhur në sulëm për këtë detajin. Ska që gjitha lexojnë në anglisht. Bëm fjallë për pikën 22. Êshtë në anglisht, nuk lexojt dhe me Google Translate përse humbur në përkëthim. Bërë i ka dëreja një roman të tërë me ato...